Ju njo tani me lajmin e fundit që kam bëritur në redaksin ton të informacionit, po e ndishin edhe për mes fleshit informativ, po e të fjalë për një deklarat të kreut kuvëndit Gramoz Ruçi për çështjen e vetingut në politik bërë nga qyteti i Fierit. Kërë projekt draft i opozitës për vetingun e politikande. Do mi ratohet? Apo të kajloj? Ka tit që kërë draft është paracitur një kuvëndit e Shqipërës. Si pas procedurëve parlamentare, dhije ka qenë afati për një njoftuar seancën e parlamentit, është futur në programin e parlamentit, është shumëzuar dhe u zhvëllon dispozicion deputetit, është botuar në faqen e internetit të kuvendit të Shqipërisë, pas dy jave nga data e depozitimit, do të mbledhet këshilli legjislacionit dhe komisioni ligjeve, i cili do të bëjë një program enkas për njohje, për diskutimin dhe për materialin ose mendimin që Këshilli Legjislacionit në mbledhje të përbashkët me Komisionin e Ligjeve do t'ja parashtrojë seancës plenare. Do të miratohet apo jo, është shumë shpejt për të dhënë unë verdiktin dhe unë jam kryetari i parlamentit dhe drejtues i kësaj mbledhje, kështu që më ndalohet të them do miratohet apo nuk do miratohet. Jo, në opinionin tuaj, si e vlerësoni veting për politikanët? Sigurisht që vetingu për politikanët tashmë është diskutuar të kaluarin qoftë me ligjin organik i cili ka miratuar me konsensus të tjerë parlamentit shqiptar si që është ligji për të dekriminalizimin, ashtu si kurse dhe pjesë e vetingut ligjor politikanë janë objekt i reformës në drejtësi. Ne gjitha të letë presim. Nisma është prezente, është në tavolinë të diskutimit, do të diskutohet, do të gjykohet, do të vendosen të kohën dhe momentin e të vërë.